Parlamenti turk ka ratifikuar kërkesën e Suedisë për të andërsuar në NATO. Votimi në Parlamentin turk ishte hapi dytë i procesit të ratifikimit të Turqisë, pasi Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit miratoi kërkesën muajin e kaluar. Tani pritet që presidenti Erdogan të nënshkruajë protokollin zakthyer në ligj. Prej disa muajsh Turqia ka mbajtur pezull procesin e andërsimit të Suedisë në NATO, por me vendimin e 3 ditëve më parë. Hungaria mbetet vetmi vend antar i aleancës që duhet të jap votën pro për vendin nordik. Ndërkohë, qeveria amerikane miratoi të premten shitjen për 23 miliard dollarëve të 40 avionëve të rinj luftarak F-16 për Turqinë, si dhe 79 njësi me pajisje për modernizimin e avionëve të saj ekzistues luftarak. Departamenti i Shtetit njoftoi vendimin në një ditë pasi Ankaraja përfundoi plotësisht ratifikimin e andarësimit Suedisë në NATO, një lëvizje që u lidh drejt për drejt me shitjen e avionve. Dhe në fakt, që nga momenti parë i kësaj përplasje, në këtë studio kam diskutuar me dy kolegë, një në Suedi, Niko Agu, gazetari SVT, Niko të përshëndes, dhe kolegun Sokol Braj në Turqi, përshëndetit të dyve, pas muaj e muaj debate, diskutimesh, edhe në rrjetet sociale, debate të mirëfillta dhe produktive, tashmë ja ku e kemi dhe jemi sërish bashk, për të dhënë lajmin e mirë që më në fund Turqia e miratoi, e ratifikoi protokollin. Po e nis me ty, Niko, si është pritur në Suedi gjithë kjo? Më kujtohet si dikur dialogoni me Sokolin e tha, kjo është një pazarlëk turk. Ishte shumë drejtë, ishte një pazarlëk turk. Ai qëllimi kryesor i pazarit ishte që të shiteshin 40 avionët F-16 Turqisë, dhe përfundimisht Turqi din të bëjnë pazar, ndoshta nuk din të bëjnë gjëra të tjera mirë. Por ama, kur vjen te pazari, nuk e çfarë thua. Qilima dhe gjëra të tilla i kanë shumë për zemër. Si është pritur në Suedi, Niko? Në mënyrë neutrale, do thosha unë, skandinavët edhe suedezët nuk entuziasmohen as trishtohen lehtë. Në mënyrë neutrale, natyrisht diçka e prishme, u zvarrit goxha, sikur se thamë qëllimi kryesor i Turqisë ishte që të fitonte kohë, që në fund detyronte departamentin shtëpinë e bardhë që të jepte 40 avionët F-16 dhe atë rinovimin apo modernizimin e avionëve të tjerë. Edhe qeveria suedeze, edhe shtypi suedeze kanë pritur në një farë mënyre. Ishte diçka pritshme, thjesht ishte çështje kohe, por nuk mund të them se është bërë në një festë madhe. Madhomandja dini dhe juve që këtu nuk ka pritje siç ishte Shqipëria. Procesi i antarësimit të Suedisë në NATO dhe i Finlandës mori natyrisht shumë pak kohë nga që mori Shqipërisë apo vendeve tjera të Ballkanit, për arsye të njohura. Shtetet skandinave janë shtetet të cilat në një farë mënyre ishin në aleancë me NATO-n. Thjesht kjo bën në mënyrë zyrtare tash. Sokol, ja vim te pazarlloku, që ti përmendë muaj më parë, Niko e ri përsëriti, po tashmë u arrit dhe marrveshja për avionët apo jo? Tashmë gjithçka është vetëm në dorë të Erdogan për të shpjeguar procedurat apo jo? Jo, edhe zoti Erdogan e ka mbaruar punën, e ka firmosur dhe e ka publikuar në gazetën zyrtare. Tani pritet e vetëm ia gjë që këtë dokumenta zyrtar të firmosur me firmë me stilolaps të shkojnë në Washington. Pastaj çdo gjë nga ana e Turqisë ka marrë punë, por është e puna e pazarllëkut. Pazarlleku është bash pazarllëk turk, siç e kemi edhe në këtë fjalë që përdorim ne shqiptarët. Turqia deri dikun ka dalë fituar, por ashtu edhe Suedia, por normalisht që nuk ishte një proces që do ishte Turqia pengesa asaj, vetëm punë pazarlleku, sepse ti bësh antare e një aleance shumë të madhe, normalisht që me shumë, ndoshta jo vetëm Turqia, por edhe disa aleate të tjerë të aleances kanë pazarlleke dhe dalin dy gogolat, një ishte Turqia dhe një tjetër është Hungaria. Me këte, si që tha dhe Niko e tje, nuk është se kanë emocione shumë të mlaja si kur kemi në Balkana, si dhe më thanë nuk flutërojnë shumë kollaj suedezet, por nërmërështë e shumë rëndësishme edhe për Suedin, por edhe për zgjerimin të më tejshëm edhe të NATO-s. Turqia është një alatet kryesor
të NATO-s është që me mbi një gjysë shekull, ka kaluar një gjysë shekull që është antare e plot dhe me një ushtri shumë të fortë, por normalisht edhe pse janë tash do të bëhen 32 shtetet brenda aleancës, nuk është të thënë që këto 32 shtetet të jetë me të vërtetë aleatë si më qenë miq, por çdo kush ka interesat e veta edhe këto në një zgjerim të tillë ajo përfitimet për pazarlëkët vin duke u shtuar dhe atë Turqia me krizën që ka pas vitet e fundit me Amerikën, sidomos e përdorë këtë një si një vegël, si një mashë të lezeshme dhe nëse shohim edhe dhënat zyrtare nga Washingtoni, duket e qartë që Turqia ka arritur të marrë pazarlëkët, po ashtu edhe me Suedin, nuk e di se sa flitet në Suedi, sepse atje edin Niko ja kolegojnë më mirë, por edhe Turqia me Suedin ka pas, Suedia ka pas një embargo sa vite për armë, që ka lejua shese armë Turqisë, dhe ajo është tashmë ka kalua jo embargo, dhe thuhet, nuk dim të sakt, por thuhet që Turqia ka bërë një marrëveshje shumë të majme edhe me Suedin për armatin. Por të do të shohim në ditët ose në javët ose në muajt në vijim. Niko, është sakt? Nuk e vëmë dyshim saktësinë, jo. Por çfarë thuhet në Suedi lidhur me këtë marrëveshje? Shumë optimisti, pse nuk e vëmë në dyshim saktësinë, Sokoli që nga ajo. Jo, realisht nuk bëj shaka. Përshaka, në të vërtetë kështu është, siç thotë Sokolis, sepse kjo është një marrëveshje që është nënshkruar, ishte hapi i mëparshëm me fjalë që Suedia e hiqte embargon e armëve ndaj Turqisë. Dhe kjo është në nënshkruar pa disa muajsh, mos bëj gabim Sokol, më duket se kjo aty nga fillimi i vjesht, apo jo? Po. Nga nëntori. Nga nëntori, po. Okay. Po, nga nëntori bëhet fjalë që është nënshkruar, por numri i pazarlëkut Nuk pazarlëkut është bë tani pas vitit 3, thuhet, gjithë ta gjamë dhe është ashtë theme, okay. Kulisat e Ankaras. Okay. Po, Niko, duhet për... Desha të shtoja këtu që ajo që ka ndodhur pas ratifikimit të nga nga parlamentit Turqisë dhe në nënshkrimin nga nga president Erdogan është reagimi i Rusisë. Matëmandja dini dhe juve, dje zëdhënësja e Ministrisë jashtme e Rusisë, bërë një deklaratë në cilën tha që lënja e neutralitet nga anë e Suedisë nuk do të thotë se kjo i shton më shumë sigurin popullit suedez. Mirë po, për ne që jetojmë në Suedi, natyrisht unë nuk jetojmë në Suedi gjithë jetën time, por kam mësuar fare mirë se çka ndodhet në Suedi dhe çka ndodhet në Suedi, ajo që është e përheshme këtu është që suedezët kanë pasur për herë në thonjë sa fjallën atë frikën e Rusisë, sepse Rusia është shteti më i afërt këtu, shtetë superfuqi, pak të nga qënë, shtu që nuk është diçka e re, në psikozën e suedezit nuk ka ndryshuar ndojnë gjë. Ajo që ndryshon është naturisht lënja e neutralitet, është si themi prishja e virgjërisë për një popull të tërë, një shtetë të tërë. Por, Niko, duhet flasë për tema tjera me se cilin nga ju, por duhet të pyes lidhë me NATO-n. Si janë indicjet për Ungarinë? Presidenti, kryeministri hungarez, Orban ka ftuar me një letër publike kryeministrin e Suedisë, Ulf Kristersson, për të vizituar Hungarinë dhe për të biseduar çështjen e çështje dypallë që thuhet në letër, nuk specifikohet çështjen e adresimit të NATO, por natyrisht bëhet fjalë për këtë bisedë, për këtë çështje. Kryeministri i Suedisë u përgjigj po tha në mënyrë publike që natyrisht pres me kënaqësi të takohemi me kryeministrin Orban. Më duket se ishte kryetari i parlamentit të Hungarisë që tha, nuk besoj, nuk e kam, nuk u bë përshtypje edhe nuk e quaj të dënueshme pse Hungaria është shteti i fundit që ratifikon marrëveshjen e Suedisë me NATO-n. Duhet të kemi parasysh këtu që Suedia ka qenë shtet dhe vazhdon të jetë mjaft qeverisë suedeze, me fjalë qeverisë e fundit ka qenë mjaft kritikuese ndaj qeverisë hungareze, për shkelën e drejtave të njerëzit kryesisht, edhe për kufizimin e drejtave të shtypit. Këto kanë qenë ato dy temat kryesore. Por është çështje kohe dhe kjo madomendja se nga fundi i shkurtit, sipas gjasave dhe ato që vijnë nga Hungaria është nga fundi i shkurtit, është koha kur Hungaria do ratifikoj atë
hyrjen e Serbisë në NATO. Ok, kam një pyetje për ty Sokol lidhur me reagimin në Turqi. Ka pasur reagime në Turqi lidhur me këtë vendim apo jo? Me ratifikimin ka pasur kundërshti? Po, themi ka pasur reagime shumë interesante e majta turke, normalisht shumë pak përfaqësohet në parlamentin në turk, ata kanë kritikuar shumë Partinë Republikane Popullore Turke, po ashtu edhe Partinë Erdoganit, po edhe Partinë ultranacionalistëse turke, sepse përse i japin leje Suedisë të futen atje kur Suedia ka qenë një strofë e terroristave turk të PKK-s. Edhe për këtë kanë kritikuar, para shumë interesante që shumë nga partitë ose nga kulisat e Ankaras, ky ligj në parlament, ky ratifikim në parlament ka kaluar me votat e tre partive kryesore të Turqisë, që është qeveria dhe opozita. Dhe të gjithë kanë thënë okay, edhe partia kurde nuk ka marrë pjesë, e ka bojkotua këtë ratifikim, ka bojkotu parlamentin, kurse partitë tjera të vogla që të gjitha së bashku kanë një 32-33 deputet nga 600 deputet që ka parlamenti, asambleja e madhe parlamentare turke, ato kanë thënë për jo. Ka pas reagime të ndryshme qofte dhe nga klasa intelektuale turke që nuk ishte e mirë që Turqia ta ratifikonte këtë para qershorit. Më thënë edhe 5-6 muaj që të rrisin pazarlekut të dalin aty ku Turqia dënë qofte me politikat e saj me Rusin, po ashtu me Sirin dhe Irakun, por gjithsesi në përgjithsi ratifikimi ishte një gjë pozitive për Turqin, dhe tashmë që çdo minutë më shumë media turke shfaqen këtë marrëveshje, bën me këtë Boni Bideni atje, qoi në Senat e Boni këtë do vin aq aviona dhe këtë pajisje, janë çik ajo ai sheqeri i kafes që Sheqeri çajit. Sheqeri çajit me që pini çaj më shumë. Aty në Turqi. Okej. Ju kuptoj. Tani do kam dy tema specifike që do diskutoj me secilin nga ju veshpa, do duhet të flas pak me Niko. Niko, kam dy çështje që duhet diskutoj. E para ka të bëjë me ne diskutuam edhe pak më parë bashk, ose më sa kur po diskutonin për këtë bisedë lidhur me një vrasje që ka ndodhur në Bagdad, ku është raportuar për një shqiptar i cili ka kryer vrasjen, Julian Prenga e ka emrin 19-vjeçari, por ai është vetëm me pasaportë suedeze. Si është pasuruar kjo ngjarje, Niko, në mediat aty në Suedi? Çfarë është më shumë lidhur me këtë rast? Unë emrin e personit e mësova nga ty, nuk e di emrin e personit, por sepse në media suedeze nuk është raportuar aspak për emrin e tij dhe natyrisht nuk është raportuar aspak për origjinën e prindërve të tij, sepse ky djalë që ngjej ky është qytetar suedez. Asgjë tjetër përveç faktit që një djalosh suedez ka kryer këtë veprimin në Bagdad, sepse siç e kemi thënë herë të tjera i dashur. Por kronika në Suedi janë shumë kujdesshëm. E kemi thënë këtë pjesë, po. Nuk shkruhet fjalë për persona që nuk janë të dënuar, nuk përdoret as emri, as kombësia, as origjina, as mbiemri, as fotografi. Niko, është thënë paktën nga kolegu Ardan Hoxha, sipas informacioneve që familjarët e ti në mëveçari a marrë në mbrojtje nga autoritetet suedeze për shkak se personin fjalë, mafiozi ka lidhje forta në Suedi. Kjo gjë, kështu funksionon, pra nëse nuk ka informacion për të rast, në shpjegoj pak si funksionon. E vërteta është se kjo është e drejtë, megjithëse unë nuk kam detajet të kësaj. Jo, e kuptoj, jo, si funksionon, ligjërisht si funksionon, merr mbrojtje, duke qenë rrezikshmëria e madhe e viktimës. Po, sigurisht, merren, sepse ky personi që është vrarë në Bagdad, bëhet fjalë për një person që ishte mjaft i njohur, mjaft i kërkuar nga policia suedeze. Është një nga ato grupet kriminale të cilat janë të njohura kohët e fundit në Suedi, vitin e fundit. Është bërë shumë e njohur. Kjo janë dy grupe kriminale që luftojnë me njëra tjetrën, kanë neutralizuar njëri tjetrin. Kreu i njërit nga këta grupet kriminale jeton në Turqi. Më duket se është arrestuar. Ka pasur informacione që ka ikur nga Turqia, ka vetur në Siri. Mirë, por nuk janë të gjitha këto të detajuara. Kjo është e drejtë që qeveria, që policia suedeze i merr në mbrojtje familjarët, sepse kohët e fundit, pasi kanë ndodhur vrasje të kësaj natyre, kanë ndikuar edhe familjarët. Në fjalë janë familjar ose persona të cilët u janë vrarë djem apo shok apo kolegë apo pjesëtar të këtyre grupeve kriminale, kanë sulmuar familje të
pjesëtar të familjes të këtyre tjerë. Dhe i ruan më të shumë të një përshkallëzimi të situatës dhe ngjarjeve. Kjo është ajo. Kjo është e vërtetë. Dhe këto grupimet kriminale që vitin e fundit në Suedi kanë pasur me të vërtetë, kanë pasur një përshkallëzim të dhunës ndër kriminale, vjen nga persona të cilët janë në 99% të rasteve nga persona që janë fëmijë emigrantësh që kanë ardhur nga vende të ndryshme të ose të Ballkanit ose të lindjes së mesme. Okej, Niko. Duhet ndalim tashmë të një tjetër pikë e dakortuar bashkë që ka të bëjë me turizmin dhe turistët suedez në Shqipëri. Gjithnjëherë më shumë ka suedez që blejnë apartamente, ka pasur edhe më parë, po është rritur ky numër apo jo? Si shihet Shqipëria në sy të suedezëve, Niko? Kjo është goxhatë më e madhe dhe më vjen mirë që e prekim këtë, sepse vitet e fundit suedezët, në përgjithësi me fjalë suedezët, si që kuptojnë edhe teleshikuesit tanë, unë nuk njohë gjithë suedezët, por ajo që është... Perceptimi dihet, perceptimi dallohet. Po, pra, është, Shqipëria është një vend mjaft tërheqës për të zbuluar, një shtet që ka qenë, që është gjeografikisht në Evropë, por ka qenë kaq larg Evropës, dhe është mjaft interesant. Natyrisht reklamat që bën Shqipërisë nga persona të ndryshëm të njohur. Edhe nga ty, padyshim ti bën reklam me miqtë të suedezë Shqipërisë. Sigurisht, në të gjitha mënyrat. Në të gjitha mënyrat. Unë madje kohë të fundit bëj më shumë reklam sepse kam fatin e mirë të kem marrë një shtëpi në Shqipëri, të ndërtoj një shtëpi dhe miqtë e mi, gjithë kolegët e mi që vinë ta vizitojnë. Edhe vendin tim me fjalë Tepelenën, po edhe Shqipërinë. E vërteta është që kjo është ana pozitive. Dyndja në thonjza e turistëve suedezë, e qytetarëve suedezë për të zbuluar Shqipërinë. Po kjo medalja ka dy anë, si kupton ti, si kupton të gjithë tjerë. Sepse në Shqipëri mungojnë gjëra bazë të cilat mund të bëjnë që kjo të kthehet në bumerang. Kryesoria është mungesa e infrastrukturës, mungesa uji të pishëm, prerja e energjisë elektrike. Andaj tutje është shërbimet janë shumë të dobëta. Për gjithë ne që vim nga jashtë, kuptojmë me njëherë sa po shkojmë në Shqipëri. Grekët përdorin një shprehje që nuk duhet ta vrasësh lopën pasi ta kesh miell. Në Shqipëri mundojnë që ta vrasin lopën, sapo e kanë miell ta vrasin. Në ç'kuptim? I vjedhin, i zhvatin turistët, duke mos menduar që këta njerëz janë ata që i mbajnë me bukë, që vitin tjetër duhet vinë ata që të kenë këta personat akoma ato bizneset e tyre. Një tjetër problem që ndeshjet i huaj në Shqipëri, që suedezët diskutojnë këtu, është pjesa e rrugëve, pjesa e rrugëve automobilistike, e trafikut, i cili është me të vërtet është vrasës. Ministria jashtë me Suedis ka një faqe zyrtare, në faqen e saj zyrtare me fjalë, ka një faqe e cila jep informacion për gjitha shtetet e botës. Çfarë thotë për Shqipërinë? Atje do të kryesë, dy janë gjithë kryesore. Rreziku më i madh për jetën është trafiku dhe pastaj është shërbimi shëndetësor, po sidomos trafiku. Fjalë, rreziku më i madh që ndeshet personi që kalon nga Suedia, me fjalë që udhëton nga Suedia në Shqipëri, është trafiku. Ti që jeton atje e kupton vetë. Ndoshta natyrisht nuk të bënde shumë përshtypje, por unë isha shumë afër tani para pak ditë kam qenë në Shqipëri. Një detaj shumë i vogël. Ti je shef për ditë në rrugën në Tiranë. Sa persona ke parë ti që ndezin sinjalin për të ndryshuar atë drejtimin automjetit më të gjatë? E vërtetë është kjo. Kjo është përveç kësaj, aty paralajmërohen qytetarët suedezë që nëse ti karambolohesh me një qytetar shqiptar, nuk do të lëvizësh nga vendi, duhet të ishe kujdesshëm se disa nga ata kanë armë me vete, duhet të presësh policinë, po edhe policia është e korruptuar. Me fjalë, të gjitha këto përbëjnë atë anën e medaljes e cila nuk është kaq e ndriçuar, kaq e shkëlqyeshme, kaq e shkëlqyeshme sa është ajo pjesa tjetër e dëshirës, e ushqimit të mirë, akoma nuk është e shtrenjtë. Vendi është shumë i bukur. Njerëzit janë shumë mikpritës, duhet të thonë kjo. Natyrisht njerëzit janë shumë mikpritës, neve sikur të kishim të gjitha siç kemi mikpritjen dhe ushqimin, do ishte nga më të mirë në botë. Niko, shumë faleminderit. Kënaqësi gjithmonë të bisedoj me ty, të uroj një fundjavë sa më të mbarë. Kënaqësi që ndam këto tre tema bashkë dhe realisht është gjithmonë kohë e bukur ajo që kalon në bisedë me ty. Faleminderit shumë Niko Ago. Ndërkohë, kam Sokol Brian. Sokol, do rikthehemi sërish. Okej, do flasim tashmë për një temë e cila ka ngjallur shumë reagime. Në Mal të Zi bëhet fjalë për një kriminal nga Turqia, Binali Çamgoz, nuk e di nëse e shqiptoi sakt. Binali
Po, Binali Jamgöz. Okay. Kush është ky personazh i cili ka kërcënuar ministrin Dugaj në Maltëzi, ministrin shqiptar Dugaj në Maltëzi? Çfarë fshihet pas si personazhi? Po, ky personazh de fakt kërkohet në Turqi, është një lider një organizate mafioze shumë të madhe ku 35 antar nga të grupit mafios të tij janë arrestuar në Turqi në vende të ndryshme, në qytete të ndryshme të Turqisë, por pika kryesore e këtyre është Izmir, po ky qyteti ku jetoj unë. Pra i paske aty në Bozoni paske. Po, këtu afër. Edhe në 2002 janë arrestuar 35 prej tyre, por 22, ku ndërta është edhe Binali Jamgözi, këta kanë ikë, herë kanë ikë në Batum të Gjeorgjis, pastaj sipas të dhënave par në vitin 2002, në korrekt e vitin 2002, në Mosgabofsha, janë arrestuar në Maltëzi, në shtetin tonë, të komshiun tonë atje, dhe sipas të drejtës ndërkombëtare, dhe pse janë të kërkuar me të kuqe nga Interpoli, janë disa ligjet e tjera që i japin mundësitë patjetër që të kërkojnë ndihmë juridike para se sa të dorëzohet në ashtu dhe për këtë sipas legjislacionit që ka një hapësirë të madhe në Maltëzi për këtë temë, në fakt dhe nuk është vetëm problemi i Binali Jamgözi, por shumë e shumë të tjerë. Ka shumë nga Turqia, ka shumë turq lindore që janë arrestuar. Po, ka shumë, ka shumë. Që janë arrestuar, ose që nuk janë arrestuar, ose që këtu kërkohen dhe atje, kanë arrit të morën në shetsi dhe të vizin të lirë në bashkimin e Europian. Një nërë ta është edhe Binali Jamgözi dhe mos dhenja e ti të... Jo, ndjesë, të këllë dohet pyse kush është kjo, qëfar, për qëfar akuzohet, për qëfar kërkohet në Turqi? Kjo akuzohet për vrasje, për prerje, për grabitje, për droge, për të gjitha, por është një grupi i këtina, thuhet, dhe më thonë është në akt akuze në prokurorisë Stambollit, që thuhet që kë duke gjiru me telefona, antarë të këti, duke gjiru me telefona njëzë duke pyrë drogë, lojloj drogrash, kjo gjiron dhe për të treguar vetën se është një njëri i pash, një njëri i mirë, një njëri i Zotit. Këto i fusën në mediat e tina sociale për okay. Të dërguar që unë jam kundra drogët, kundra krimeve, kundra gjëra, por në ndërkohë që bënde akt akuza janë po këto. E kuptoj. Okej, okay, Sokol, shumë faleminderit, kënaqësi gjithmonë bisedoj me ty. Do jemi sërish, ndoshta javën tjetër, për të folur pak për fushatën zgjedhore dhe për zgjedhjet që janë Turqi që janë me shumë interes, por sot e kishim fokusuar tek sepse arritëm qëllimin që të Turqia të ratifikoj marveshën për Suedin, qëllimin që kishe marrë unë ti dhe Niko bashkë të tre, e arritëm dhe nuk ishe se si të mungon të biseda jonë sërish sot. Shumë faleminderit Sokol, të uroj një fundjavë sa më të mbarë. Ai si gjithashtu edhe ty thimi. Faleminderit shumë.